Shqipëria në rrezik, koha për të marrë frerët në dorë. Në Shqipëri, përparësitë e qeverisë janë kthyer në një tallje të hapur ndaj popullit të saj. Ndërsa politikanët gëzojnë rritje pagash të majme, 700.000 pensionistë marrin një rritje prej vetëm 400 lekësh të reja. Një shumë që nuk mjafton as për të siguruar 3 kafe dhe një shishe uji. Ky kontrast është pasqyrimi i një sistemi të kalbur që ka tradhtuar të gjithë ata që ndërtuan këtë vend me mundë sakrificë. Pensionistët, shtylla e harruar e kombit. Pensionistët shqiptar janë gjenerata që mbajtën në këmbë ekonominë dhe shoqërinë në kohë të vështira. Sot, ata janë të lënë në harresë, të detyruar të zgjedhin mes ushqimit dhe ilaçeve. A nuk është ironike që shteti ka para për rritje pagash për politikanët e korruptuar, por nuk arrin të sigurojë një jetë të denjë për ata që ngritën këtë vend? Ky trajtim i padenjë nuk është një çështje buxhetore, por një çështje e pastër morali dhe drejtësie. Prioritetet tona si shoqëri duhet të jenë të qarta, të kujdesemi për më të dobëtit dhe për ata që i kanë shërbyer vendit, jo për ata që e vjedhin atë. Një shtet i korruptuar nga koka deri te bishti. Kur shikojmë politikanët tan, shohim një elitë që e ka humbur çdo lidhje me realitetin. Ata nuk janë përfaqësues të popullit, por shërbëtor të interesave të tyre personale dhe të oligarkëve që i mbajnë në pushtet. Presidenti Bajram Begaj, një ish ushtarak që u betua për të mbrojtur interesat e shtetit dhe popullit, ka zgjedhur heshtjen përballë padrejtësive të shumta. Etika ushtarake që ai përfaqësonte duhej ta kishte ndaluar të bëhej pjesë e këtij sistemi të kalbur. Heshtja e tij e bën atë bashkëfajtor. Kryeministri Edi Rama ka ndërtuar një qeveri që i shërben betonit dhe jo popullit. Ai ka lejuar që korrupsioni të rrënjoset në çdo nivel të administratës, duke shkatëruar besimin e qytetarëve në institucione. Parlamenti i Shqipërisë është shndërruar në një klub interesash private, ku vendimet merren për të pasuruar disa, ndërsa shumica dërmuese e shqiptarëve lufton për mbijetesë. Pushtetarët që harrojnë detyrën e tyre. Është e qartë se politikanët shqiptar e kanë humbur kuptimin e detyrës së tyre. Ata nuk janë pronarët tan, ata janë shërbëtorët tan. Çdo rritje rroge për ta është një grusht në fytyrën e qytetarëve që punojnë fort për të mbijetuar. Por më e rëndësishmja, ata kanë tradhtuar parimet mbi të cilat u ndërtua Shqipëria moderne. Ky është një akt tradhtie kombëtare dhe tradhtarët nuk kanë vend në pushtet. Koha për ndryshim, çfarë kërkojmë? Ne, qytetarët e këtij vendi, nuk mund të heshtim më. Ne kërkojmë dorëheqjen e presidentit Bajram Begaj për dështimin e tij në ruajtjen e etikës dhe ndershmërisë. Dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama për korrupsion dhe shpërdorim të plot të besimit publik. Shpërbërjen e parlamentit shqiptar për shndërimin e tij në një agjenci të interesave private. Hetimin dhe burgosjen e çdo politikani të korruptuar për shkeljet e rënda ndaj popullit shqiptar. Liri dhe burgosje për tradhtarët e kombit. Në një kohë kur partizanët thërrisnin liri a vdekje, ne sot duhet të thërrasim. Liri dhe drejtësi. Kjo thirrje nuk është për hakmarrje, por për drejtësi. Ata që kanë tradhtuar besimin e popullit duhet të mbajnë përgjegjësi për veprimet e tyre. Shqipëria është e jona. Ky vend nuk u përket politikanëve të korruptuar. Ai i përket popullit që ka vuajtur dhe sakrifikuar për të. Politikanët janë shërbëtorët tan, jo pronarët tan. Është koha që ne të rimarrim frerët në dorë dhe të rikthejmë dinjitetin e këtij kombi. Çfarë mund të bëjmë? Organizoni protesta masive paqësore për të treguar forcën tonë. Ndani këtë mesazh me sa më shumë njerëz. Informacioni është fuqia më e madhe. Mbështesni çdo iniciativë që kërkon transparencë dhe drejtësi në qeverisje. Mos heshtni më. Çdo zë ka rëndësi. Nëse ne heshtim, tradhtarët do të vazhdojnë të shkatërrojnë vendin tonë. Por nëse ngrihemi, ne mund ta ndryshojmë Shqipërinë. Zgjohu, Shqipëri. E ardhmja është në duart tona. Fillo sot për veten, për familjen tënde, për Shqipërinë tonë.